Gjykata e Kuksit ka vendosur të shtyjë për të mërkurën para ditë e seancën për vendosjen e masës së sigurisë për 23 protestuesit e rrugës së Kombit. Për mediat, kancelari i gjykatës theksoi se shkak është dosja voluminoze. Qyshtarja e gatshme ka vendosur që seanca gjyqësore të zhvillohet nesër në orën 9 në gjykatën e rrethit gjyqësor Kuks. Infrastruktura normalisht e gjykatës nuk e lejon me fjalë që të 23 të jenë në sallë, por gjithsesi të shohim mundësitë më sa kemi. Për të gjithë të ndaluarit është e njëjta akuzë. Kundërshtimi i punësve të policisë edhe shkatrimi i pronës në 150 i kodit penal. Familjarët e të ndaluarve e konsiderojnë të padrejt vendimin. Të lirohen të gjithë 23 edhe të pushohet çështja penale për 13 tjerët. Ato s'kan bu as dame, as i sen s'kan bu, që kan bu? Unë kërkoj që të ndaluarit duhet të lirohen me njëherë. Kur nuk do të jemi me tonë nëse nuk do të na zgjidhin drejtën tonë. Protesta janë zhvilluar edhe në Tiranë, ku opozita ka mbështetur kërkesën për lirimin e të gjithë të dënuarve. Rruga e Kombit ka 5 vite që nuk mirëmbahet. Kërkon një buxhet minimal. Kërkon vetëm 10 milionë euro në vit për të mirëmbajtur rruga e Kombit. Ndërkohë që këtë gjë nuk e ka bërë qeveria. Sot përsëri gënyen shqiptarët dhe i thanë që mirëmbajtja e rrugëve kërkon një shumë jashtëzakonisht të lartë stratosferike për buxhetin e shqiptarëve. Zhvillimi i protestës para drejtorisë së policisë në Tiranë ka shkaktuar po ashtu një trafik të rënduar në qendrën e kryeqytetit. Megjithatë, partitë e opozitës kanë deklaruar se do të vazhdojnë protestën dhe se do të jenë në seancën e gjykatës për masën e sigurisë.